Përshëndetje miqtë të nderuar të emisionit Provita, siç po vëreni, ky emision po realizohet në terren. Kështu që në fillim të emisionit unë bashkë me kameramanin tim Valonin, por gjithsesi edhe me ekipin e emisionit Provita, u harrojmë këtë muaj të shenjtë të Ramazanit. Në ndërkohë vetëm t'ju informoj se ky emision do të realizohet bashkë me doktor Besir Murtezanin, me cilin ne do mundohemi të trajtojmë temën se si të agjerojmë në mënyrë më të shëndetshme, por para se gjithashtu këtë emision do t'ja dedikojmë atyre personave të cilat ose të cilët janë me ndonjë sëmundje kronike, por megjithatë kanë vendosur të agjirojnë. Dhe në këtë aspekt mjeku do na sqaron dhe do na jep udhëzime se si të përballojmë këtë muaj të agjërimit, edhe pse konsumojmë ilaçe të ndryshme. Pra qëndroni me emisionin Provita, shohim se çfarë doktor Murtezani do na thotë. Ja, pra shikues të nderuar, ashtu si që ju paralajmëruam, ne jemi tash këtu bashkë me doktor Besir Murtezanin, i cili jo vetëm që është mjek familjar, por shumë shpejt do e kemi edhe specialist kardiolog. Dhe nga ky kontekst, ne erdhëm këtu thjesht për të marrë ca informacione, për na këshilluar se si sa më lehtë të agjerojmë, edhe ndoshta ne të cilët ose ata të cilët kanë ndonjë problem shëndetësor, por kanë vendosë të agjerojnë, cilat do këshillë qenë në këto këshilla do të thotë fillimisht, por normal edhe juve ekipi Provitës ju falemëndronë që ndatë ko dhe do në mundësoni realizimin e këti emisioni edhe nga nga qëtër normal urime mojnë e shenjë të Ramazanit. Pikërisht që emisionin dhe ju falemëndroj për kohën që ndalë për një intervjistë rrëth këshillave për muajnë e Ramazanit dhe dobi të agjërimit. Njëkosisht për mes emisionit dhe unë të gjithë besimtarve islam juroj muajnë e shenjtë të Ramazanit, ku ju dëshiroj një agjërim të lehtë dhe mirësi në familjet e tyre. E të shkojmë kështu, doktor, nga përvoja juaj, nuk është ky emisioni ju një parë i përbashkët në këtë temë, para ca viteve edhe kemi realizuar, prej atëherë deri tani kanë ndryshuar diçka apo jo, ose thënë më saktë, cilat janë problemet më të shpeshta shëndetësore që këto ditët e para të agjërimit mund të paraqiten tek ca qytetarë? Si do kishit sqaruar këtë? Ne kemi qenë në pjese shumë emisionave, mirë po në periudhën e dy vjeqare për shkak pandemis, më tepër jemi përkushtuar pandemis, mirë po asë njerë nuk kemi haruar edhe këshillat gjatë muajt Ramazanit. Ndryshime nga emisionet e kalume, dhe më thonë, nuk kemi, dhe më thonë, dhe tjenë të gjitha sugjerimet dhe preferencat e mjekve për pacientët, mirë po ndryshimi vetëm është se kemi ndryshimet klimatike, shkaku se Ramazani, në më thonën, shkurtohet koha e agjërimit dhe kushtet klimatike janë më të freskëta për agjërim. Ne si mjek familjar, në më thonë, çdo pacient në para kohës Ramazanit, ne i këshillojmë dhe i përgatisim që ata të kenë sa më të përshtatshëm për të agjëruar, duke filluar nga gjendja e përgjithshme e pacientit momentale dhe terapinë të cilën do ta marrin. Sepse ka shumë pacientë të cilët janë me infeksione dhe duhet marrin antibiotik dhe ne duhet që t'ua rregullojmë terapinë me dozën ditore që të merret, domethënë 2 herë në ditë dhe jo ato që janë në 3 herë në ditë. Përmendët se para fillimit të Ramazanit vinë pacientët, konsultohen, apo jo, ashtu i bie. Për cilat raste më së shumë ti, do me thanë, ju përmendët antibiotikët, po thjeshtë është ngritur vetdia apo jo e qytetareve që të konsultohen me mjekon, që para se të filloj të agjeroj të di se si të veproj, jo që nuk e dim neve, do me thanë, se si duhet dhe qëfar duhet bëj, po thjeshtë tani disi kam përshtypjen se më tepër po bashkëpunojnë qytetarët me mjekët familjarë, edhe në këtë temë. Gjatë punës tonë me pacient, gjatë punës përditshme, përveç që ne punojmë dhe kujdesemi për shëndetin e pacienteve, gjithmonë ne miremi edhe me edukimin shëndetësor tek pacientët. Sepse ata për çdo veprim të tyre, për çdo mangësi shëndetësore, të konsultohen me mjekun. Mirë po, dhe është bërë si një praktikë vjetore, mund të them,
që para Ramazanit, do më thonë, ndëvinë pacientët dhe të konsultohen rrëth terapisë të tëre. Dhe bojnë analizat, duke filluar nga analizat laboratorike, matjen e shtypjes, matjen e sheqerit, dhe pacientët konsultohen se me qëfar terapie të fillojnë, apo të bëjnë ndryshimin e terapisë gjatë muajit të Ramazanit. Kështu që ne, vetëm se është edukum pacientët dhe agjerusit, kështu që para Ramazanit ditëve kishim një fluks të madh të pacientëve të cilët kanë ardhur edhe më tepër për konsulta. Po, definitivisht anamneza e bën të veten apo jo këto. Ne edhe takuam ca pacient, i dëgjuam ata, pak më vonë do të kenë mundësi edhe shikuesit ti dëgjojnë në komentet e tyre rreth muajit të shenjtë të Ramazanit, agjërimit dhe konsultimit me mjekun. Por me të vërtetë kishte mjaft pacientë të cilët enkas kishin ardhur për të konsultuar me ju. Anamnezën e mirni, e japin të saktë, edhe nga kjo ndoshta edhe shumë varet, do me thonë se cilat janë ato këshillat të cilat ju dua sugjeroni. Pacientët të cilët shprejnë pak në cilët e tyre shëndetsore janë në ndihmes të mjekut të cilën bën pjesë anamneza apo kontakti i pacientit i cili shprej simptomatologjin apo mangësi shëndetsore. Mirë po, për shumicën e pacientëve vetëm se kemi i të evidentuar gjenje shëndetsore, sëmundjet kronike, analizat e mëhershme dhe sa do pak kemi njohuri rreth gjenjes së pacientit dhe paraprakisht i japim sugjerimet tona se si të vazhdon në muajin e Ramazanit, agjërimin, periodën e apo dozimin e terapisë dhe mundësitë apo mangësit të shëndetësore që i kanë pasiftarët. Po, njëri prej tyre tha se përgaditet për të shkuar në rrugë, por ka shprejtë agjeron dhe u konsultua me juve. Po, ishte pacientit e dëmë thonë të cilin do në bën, do të apo të uthton, do në pjesë të ullës që duhet të uthton dikun kilometra të gjatë, dhe pacienti ka disa probleme, jo sëmundje kronike, po disa probleme që ka të bëjmë me sëmundjet e unazave apo spondylozës, dhe për shkak që mund të qëndroj gjatë kohë në mjetin e transportit dhe pyet se konsultohet për terapin, kur të merë terapin në pjesën e syfyrit apo pasiftarit, kështu që ato konsulta janë të përgjenjen shëndetësore, ndërsa në pjesën fetare ata konsultohen dhe me teolog, se sa kilometra apo sa pjesë e udhës u takon që të agjërojnë apo mos të agjërojnë. Do të shkëputi me një qik doktor për të ndjekur pacientët të cilët i takuam këtu në ordinancën e juaj, të cilët këshin ardhur e në kasë për të konsultuar edhe sërish të e vazhdojmë bisedën. Pra, shikues të nderuar, le të ndjekim se çfarë qytetarët thonë në këtë temë të cilën po e trajtojmë në provitën e sotme. Urime muaj shëtë i Ramazanit, agjërim të lehtë. Amen, urime edhe juve, faleminderit. Ramazanin që po na vjen, shiqir pi Zotit që të mjeki kemi harë, jemi pak më mirë tash, mendojmë që duhet me ninu, jemi të knaqë që po na vjen, edhe ninojmë si vjetë. Konsultoni apo jo me mjekun para se të filloni të agjëroni, apo thjesht si është mendimi juaj sa i përket shëndetit, agjërimit, personat të smur, me smundje kronike, me ilaçe, apo në konsultim me mjekun e organizoni dhe i adilni dhe agjëroni? Gjithsesi për çat kam ardhur me mu marr vesh me doktorin, se jam më mirë dhe du me agjëru, familja ishtë qashtoj edhe atoj, dhe ta agjerojnë, po jam për në rrugë, du me shku, du me i vetë, a ban me gjeru rrugës aja, se kisë me dani naj, edhe du me shku për Zvicën, qaja. Ju lutem vetëm thjesht si do e këshit komentuar jo, mirë mbajtjen e shëndetit, duke konsultuar me mjekun gjatë agjerimit, muajt shetë Ramazanit, fillimisht urime, muajt në shetë. Faleminderit shumë, gjithë kuj. Urime, edhe pika ona jonë, urime gjithë dhe besimtarve, anë e banë botës, i faleminderojmë, shiqit që përna vjene Ramazani, e sa për shëndetin, jemi mirë, po e kemi shoqën pak si pa qef, e kemë, po jemi të knasëm me punën,
me pritjen, edhe i përmbajna qish në thëjnë mjekët, motrët, pëndoj bia tonë, këtu shka janë, i përmbajna regullit, pengesas kemi, jemi të knaqëm, që e kemi fatin, që e kemi këtë ambulant këtu ne, edhe mjekimi një mëshumë të knaqëm. Para iftarit, mas iftarit, si firë, kur më tepër ka nevojë të zëmë qytetarët e kësa janë për mjekë, shtypja, dhe një kokdhimbje, zakonisht në ramë... Ka ankohen? Shumica ankohen, si mbas diabetit, apo dhimbje koke, apo ka edhe disa smunde tjera që nasi nuk i din, po mjekësia i di ato, po na i përmbami mjekësijës, i përmbami fejas, ndo që nuk dhe të kemi shumë ko për me artë mjeku. Unë ju uraj edhe njerë këtë muaj qëtë. Faleminderit shumë, njëse jeni artune, ju faleminderit për këtë intervjisin që ju, edhe që kini morë kohë të lirë këtune, jemi shumë të lungëtën, edhe duhet sa ma shpesh pak me ardhë. Edhe në mujnë e Ramazonit, me ardhë mi vizitu në mëngjes, mas dite, edhe banë vëllë edhe para iftarit, me ardhë mi po. Njerëzit se sa, me dashamir, me zemër, me bujare pritin Ramazonin, po edhe kur vim këtune, e une për vetë e një knatësien shumë, sukur në shpit teme me ardhën. Mikë pritjen e kanë shumë, Zoti shpërbleft krejtve, edhe juve ashtu ne, ju faleminderit shumë, shumë faleminderit. Agjërim të lejta, Gjo. Ashtu edhe për gjithë besimtarët, edhe ju uroj sukses me të mira që na i ka dhonën perenia këtë, a që shme thonë se do përdorim perenia, do Zoti, do atë, do këtë, po e kuptojnë edhe atë ashtunë. Shumë faleminderit. Gjithashtu, shumë faleminderit. Edhe ne jemi të knaqëm, po më dej me mjekimin këtune, kemi dhe njerë ka, si e që si ka kjo pandemija, po që qërë si vetë, po ne u largu pakës ma mirë dhe të jemi, edhe kemi isha Allah bëndë, edhe më të heket me ka kretë jo pandemija. Shkurt edhe një qështja, Gjo. Shpesher mjeku më të mëshuarve u thotë mos të gjeroni se nuk o mirë për shëndetin, po ata prapa gjerojnë, ose si ju e këshit komentuar? Unë e kisha komentu si mbas mjekut, qështi veprojnë, qështi thonë të mjeku, atë veprim duhet të bëjnë. Ai që janë shbesimtar, ai që thotë jo në PMB, Ramazoni s'ka lidhe atë s'ka ketë, to në ka probleme me shëndetin. Po duhet si mbas mjeku që qa jope, që ashtë të duhet me vepru. Faleminderit. Mëndër qofshi, faleminderit edhe pe juve, ju uroj suksesën në të ardhmen, shumë faleminderit edhe pe juve. Faleminderit. Ja, pra shikues të ndëruar, do qëtë edhe bashkëqytetarin ton, i cili dha mendimin e vetë sa i përket muaj të shenjtë të Ramazanit. Ne duke i faleminderuar atë për intervjistën edhe në sërisht i kthehemi bisedës me mjekun Murtezani. Dëgjuam dhe me thënë qëfar thënë pacientët e juaj, bashkë qytetarët tanë të shofim tani, si ju do e kishit komentuar ose thënë më sakt nga aspekti mjekësor lëvërdit e agjerimit ose gjatë këti muaj të shenjë të Ramazanit, do i kemi të gjithë ne ose të gjitha ta që do agjerojnë. Agjerimi i Ramazanit përveç se është një obligim fetar, është edhe një praktikë e mirë që e praktikojnë edhe përkatësi tjera fetare që përdorin, do më thonë, një pjesë agjerimi, ku përveç që është sill një mirëqenje psiqike të gjithë besimtarët, i ka edhe dobit e saj në aspektin fizik, shëndetësor, që ne duhet t'i veçojmë se çdo sistem organik që është në funksion të përditshëm apo organet vitale, tek njeriu shfrytëzojnë një pushim, një period pushimi nga puna e tyre dhe rigjenerimi i tyre dhe riorganizimi i tyre për ditët apo muajt në vijim të vitit. Fillojmë nga sistemi i tretës apo dhe më thonë lukthi dhe zorët, të cilët kanë mungesën e materjeve ushqyse, shkaku sepse këtu kemi të bëjmë me një agjërim apo mësmarjen e materjeve ushqyse dikur e 14 orë në ditë, me qka në procesin e zbërthyrjes apo tretjes e ushqimit marim pjesë shumë organe, të cilët organet kryesore lukthi dhe zorët bëjnë tretjen
ndërsa ata ndihmojnë zbërthimin e ushqimit, marrin pjesë edhe mëlçia dhe pankreasit. Të gjithë ky sistem tretës në muajin e Ramazanit, domethënë, pushon nga puna e saj që në muajt në vijim të vitit ata mund të stërngarkohen me punë varësisht nga personat të cilët konsumojnë ushqime të tepërta dhe të ngarkueshme apo të pasura me yndyra dhe sheqerin apo karbohidrate. Kështu që ata përveç se pushojnë, domethënë, nga puna e tyre, ata kemi edhe një rigjenerim si nga epiteli apo mbështjellësi i brendshëm, domethënë që është në funksion për zbërthyerjen, absorbimin e materieve ushqyese. Ata kemi edhe një riorganizim për funksion të për një zbërthyerje sa më të mirë. Kështu që në sistemin tretës, domethënë, kemi edhe sistemin që cilën do të veçohem pak më tepër, është sistemi kardiovaskular që përbëhet, domethënë, nga organi kryesor zemra dhe enët e gjakut. Dobit më të mëdha në muajin e dobit më të mëdha janë edhe tek sistemi kardiovaskular, me çka zemra, domethënë, në ditë gjatë agjerimit kemi një pushim prej 400 rrahje më pak, që është një periudhë e pushimit të mjaftueshëm për zemrën, që të kemi një riorganizim dhe rigjenerim të qelizave të zemrës. Mirë, po gjithashtu është më me rëndësi sëmundjet vaskulare, që janë sëmundjet numër 1 në glob, që vuajnë nga sëmundjet kardiovaskulare, ku më të shpeshta janë hipertensioni, apo shtypja e lartë të gjakut, dhe sëmundjet koronare të zemrës, apo aterosklerotike, që shkaktojnë, cilët janë shkaktar të më të shpesht të infarteve që kanë përfundim fatal. Nga mosmarja e ushqimeve të pasura me yndyrë dhe të krypshme, domethënë kemi një normalizim të nivelit të tensionit të gjakut. Apo shtypja e gjakut është normale dhe shumë pacientë hasin në gjatë muajit të Ramazanit që konsultohen dhe këshillohen nga ne, mirëpo ata shprehin se gjatë muajit të Ramazanit kanë një normalizim të shtypjes. Shkaku thotë se pse ne thotë edhe pse nuk marrim terapi, shtypjen e kemi normal. Kështu që agjerimi ndikon, domethënë, tek sistemi kardiovaskular me normalizimin e shtypjes. Pastaj nga reduktimi i marrjes së materieve yndyrore, apo që janë ushqimet të pasura me yndyrë, domethënë e zvoglon dukshëm numrin edhe sëmundjeve aterosklerotike, që nuk kemi ngushtim të arterieve dhe i evitojmë sëmundjet koronare të zemrës që janë në përfundim fatal. E kemi edhe një çështje tjetër, aspektin shpirtëror dhe psiqik. Shpeshherë të gjitha ata që agjerojnë në kushte normale duhet të jenë më të qetë, më të kënaqur shpirtërisht, e kështu me radhë, si ndikon edhe në shpirtin, mendjen, në trurin e atyre që agjerojnë. Edhe këtu kemi benefite apo jo? Po. Pacientët të cilët agjerojnë, ne tregum që në sistemin tretës ndodhë zbërthyerja e ushqimit. Mirë, po gjatë zbërthyerje së ushqimit dhe rapsolimit të materjeve ushqyse, kemi lirim të toksinave dhe radikaleve të lira, të cilët ndikojnë negativisht në shëndetin e njeriut. Mu për këtë në periodën e agjerimit, do më thonë, kemi një detoksifikim, largimi toksinave nga organizmi, me qka ato sillin edhe një reati psiqike nervore. Shkaku se gjatë pushimit nga puna e shumë organeve, do më thonë, kemi inervime më pak. Shkaku se gjdo pun e sistemit organik i nervohet nga nervat dhe nga sistemi nervor. Kështu që gjatë Ramazanit nga aspekti fiziologik po flasë, do më thonë, ndikon pozitivisht në mirëqenjen psiqike tek agjëruesit. Mirë po, nga aspekti shpirtëror, agjëruesit dhe besimtarët janë të lidhur në besimin e tyre e islam, me qka kanë edhe një rehati shpirtërore. Duke pas parasysh edhe nga përqindja e kontrollave që marrim, që bëjmë analizë gjatë këtij muajit, shohim se edhe terapia antidepresive, qetësuese, antipsikotike, domethënë, janë të reduktuara. Nuk janë të në sasi të reduktuara.
Kështu që për krah dobisë fizike shëndetësore kemi edhe një dobi që kemi një mirëqenie të mirë psiqike të pacientëve. Si se po, por normalja kemi ndoshta edhe shpesh herë rastet të cilat ndoshta nga thjesht qoftë si pasoje agjërimit, kemi ndonjë dehidrim, ndonjë paraqitje ose ulje të shtypjes. Megjithatë, kohë të iftarit ose pas iftarit, zakonisht ambulancat janë, domethënë, përplot me probleme të ndryshme, të cilat i kemi përmendur ndoshta edhe në emisionet e kaluara, jo vetëm me ju, po edhe me mjek tjerë, siç është shtypja e lartë ose ulja shtypja e ulët, kokdhimbjet e shpeshta, por këto zakonisht janë në ditët e para, nëse nuk gaboj. Cilat janë problemet më të shpeshta të cilat i trajtoni nga ana tjetër gjatë muajit të shenjtë të Ramazanit? Sidomos pas iftarit ose në kohën pas iftarit në orën 11 të natës, ashtu disi, nëse më kujtohet. Atëherë më tepër mund të vinë. Pacientët të cilët, si që cika ma erët, sëmundjet kardiovaskulare janë numër një në botë, që i tangojnë pacientët me sëmundje kardiovaskulare. Zakonisht, ditët e para janë ditë të fshira deri në adaptimin e organizmit që të funksionoj 14 orë në ditë pa materje ushqyese. Mirë po, kemi varsisht nga pacientët, kemi pacientët cilët pas iftarit kanë rënjët e shtypjes së gjakut, mirë po kemi edhe disa që vinë me shtypjes, shkaku se varsisht nga pacientët të cilët e qëfar konzumojnë për iftar. Për shembull, në që se marrin materjet të kriposura apo ushime të rënda, ato shpesh shfaqen me shtypje të lartë. Dhe pacientët të cilët kanë edhe kokdhimbje, më tepër frekuentohen në ditët e para, deri në adaptimin e organizmit, mirë po tash duke parapar kushtet klimatike, shpresojmë që pacient me simptomat dehidrimit nuk do të ketë, gjithashtu dhe pacientet të cilët kanë kolabuar apo kanë pas gjendje të rëndë, sa do pak këtë vit presim që pacientet pas COVID-it, pas pandemisë COVID-it, ti përmbahen, domethënë, këshillave tona dhe të kalojmë një muaj pak më të lehtë. Doktor, t'jemi tani më konkret. E merë një guximin të na thonë një thjesht cilët pacient nuk duhet të agjerojnë dhe pse, nga se të gjithë do shta kemi ndo një më të moshuar i cili me të vërtet edhe si pas teologëve, po edhe si pas mjekëve, nuk duhet, dhe me thënë, të agjerojnë për shkaqe shëndetësore, po ja që vendosin të agjerojnë. Cili do kështë qenë komenti juaj ose cili do kështë qenë këshilla juaj për këtë kategori të pacientëve? Ne si mjek jemi përgjegjës për shëndetin e pacientëve dhe pikë së pari ne i japim sugjerimet tona nga aspekti shëndetësor, mjekësor. Ne kemi bërë klasifikimin e pacientëve të cilët nuk preferohet që të agjerohet dhe pacientët të cilët hynë në atë grup që duhet të kompenzojnë agjerimin, ajo është më tepër nga pjesat e teologjisë fetare. Nëse në aspektin shëndetësor ne kemi klasifikuar fëmijët e mitur, domethënë fëmijët e mitur, të cilët janë në zhvillim të sipër nga aspekti fiziologjik, kanë nevojë më tepër për materie ushqyese, vitamina dhe lëngje. Ndërsa në kategorinë tjetër hyjnë, domethënë bëjnë pjesë gratë shtatzona dhe gjithëdhënëse, të cilët ne nuk i preferojmë të agjerojnë. Gratë shtatzona, do më thonë, në 3 muajt e partë të shtatzanis dhe 3 muajt e fundit. Do më thonë, ku pikrish bëtë formimi organogenezës e fetusit dhe përgaditja e fetusit për lindje. Dhe gjithashtu në natë gjildhansa apo lehona, do më thonë, nuk preferohet, shkaku sepse tek gjildhansët, për shembol, duhet të jetë i pasur me vitamina dhe materi ushqyese për fëmijën. Nërsa kategoria tjetër e tretë bënë sëmurit kronik.
në sëmundje kronike, dhe më thonë, duhet t'i veqojmë pacientët cilët kanë sëmundje maligne, pacientët e sa po operuar, dhe pacientët të cilët vuajnë nga shtypja e gjakut dhe diabeti. Këtu do ndalemi sepse pacientët tangohen më tepër nga hipertensioni dhe diabeti. Te pacientët me shtypje të lartë apo hipertensioni, ne i preferojmë pacientit, do më thonë, apo i ndryshojmë dozën e terapijës që të marë në pjesën e syfyrës dhe në pjesën e iftarit. Dhe zakonisht, pas marjes së terapive, në brenda kohës ditore, të bëjnë matjet e shtypjes në shtëpi. Edhe zakonisht, këta pacient i këshillojmë. Nuk i në atë kategori që nuk duhet të agjëren. Mirë po, ka dhe persona të klasifikuar që janë me shtypje arteriale, atyre nuk u preferohet të agjerojnë. Në thonë që kanë terapi në tre doza ditore. Ndërsa tek e njëjta vlen edhe tek pacientët të cilët janë me diabet, shkaku se i tyre, një pjesë e tyre trajtohen vetëm me trajtim tabletar, nësa tjetra bjen në grupin me insulin. Mirë po, këtu hasim shpesh tek pacientët edhe që pacientët nga mësmarja ushqimit në më thonë nuk kanë rritje të nivelit të sheqerit apo glukozës në gjak. Dhe qka kemi një normalizim të nivelit të sheqerit në gjak dhe shpesh konsulton me neve që pacientët nuk marrin dozën e terapisë gjatë kohës ditore dhe kanë vlerat normale. Mirë po, këta persona gjithëherë duhet të jenë në konsultim me mjekun dhe t'i bëjnë analizat, do më thonë, matjen e sheqerit në gjak. Në qovë se ka vlera të rritur, atër duhet të konsultuar mjeku, sepse prapë, do më thonë, duhet klasifikohet në të grupën që nuk i takon që të agjeroj. Nga pjesa fetare, do më thonë, duhet të konsultohen edhe me teologët fetarë. Mirë po, ne për çdo pacient që vuan nga diabeti, kemi dhe një shablon për marrjen e ushqimit, çfarë materie ushqyese dhe në çfarë kohe. A mund na sharoni këto edhe para kamerës, thjesht ta kemi si informacion? Po. Do me thonë, çfarë krejt duhet konsumojnë, kur duhet konsumojnë, që është shumë më lehtë të pacient, agjerojmë edhe pa pasur komplikime. Po. Ne pacientëve, do më thonë, të gjitha ata që vuajnë nga diabeti. Në kohën e sifirit, do më thonë, ato zakonisht duhet një orë para sifirit të konzumojnë ushqimin, shaku që të marrin terapi, terapin për diabet. Dhe i preferojmë që t'jen ushqimet, do më thonë, me munges të sheqernave, do më thonë, nivellit të ullët, ti ikin pastave dhe, apo ne që kemi në brumeve, dhe ëmbëlsirave. Do më thonë, këto janë tre ushqimet kryesore që pacientët ti evitojnë gjatë agjerimit. Po nga përvoja e dim se disi brumat janë absolut atë shumë të kërkuar dhe atë shumë të përgatitur, atë si do mos për syfir. Duket se po, shumë shpesh, e ndani këtë mendim avo? Po, e ndajmë në mendimin me pacientët të cilët janë të vendosëshëm që me përkrasë së mundjes tyre ato edhe të agjerojnë. Kështu që ne ju kemi ju kemi përgatit një shablon dhe i sugjerojmë dhe i këshillojmë edhe sidomos pas iftarit, shkaku se pacientët pas iftarit janë të mbigarkuar apo mbidozuar me ushqimet pasura, si që janë me pasura, me indyna dhe sheqena. Edhe me loj ushqimesh, apo jo sofra e iftarit zakonisht është... Edhe është preferenca e jonë si mjek është që të mos ngarkohet, dhe më thonë iftari, por të praktikojnë një gjellë dhe një ushqim caktur. Doktor, problemi kryesor ndoshta është edhe konsumimi antibiotikut, sidomos nëse duhet të konsumojmë gjitho 12 orë ose thënë mësak 6 orë, varësisht se apo jo, edhe antibiotikët e kanë kohën e caktuar të konsumimit. Qëri është ai shablon ose, si që pëthuni, jo keni shablonin për se cilin pacient dhe problemet e ti? Varësisht nga gjendja pacientit apo sindomatologjia pacientit dhe infekcionet e ndryshme, ne gjatë mujtë të Ramazanit, dhe më thonë, praktikojmë dhe shënojmë terapi që meret, dhe më thonë, ose në terapi njerë në 24 orë, ose në 2 herë në ditë.
në syfyr dhe në iftar. Dhe zakonisht pacientët edukohen se terapien e shënojmë që tjetë adekuat për agjërimin dhe nuk shfaqin probleme gastrointestinale, si që është diare apo, apo komplikime tjera nga antibiotikin. Dhe zakonisht ne preferojmë gjeneratën pak më dopt të antibiotikove me spektër të ngushtë veprimi që mos të kemi komplikime gjatë agjërimit. Një çështje tjetër që më intereson, besoj që edhe të tjerët, persona që shkojnë në punë, dhe me thënë, zakonisht kemi të atit që ndoshta më herët e hanë syfyrin, që të mos ngriten apo jonë shumë herët, sepse edhe ashtu herët do të duhet të zgjohen për të shkuar në, në punë. Si do e kishit komentuar ju këtë, është më mirë ndoshta shpesh herë të bëjmë gjumin në mirë edhe të plot, e të hamë syfyr më herët, apo mund të prolongojmë, apo të zgjohemi atër kur edhe duhet të zgjohemi në syfyr? Mu për këtë, dhe më thonë, syfiri është bërë në pjesën para agimit që të që agjerusit të konsumojnë syfirin, që të kenë materje të nevojshme për, për nevojat ditore deri në iftar. Unë i kisha preferuar të gjithë ata që një muaj në vit të lejnë mangët pak gjumin dhe pushimin, shkaku se është në dobi shëndetësore. Se në qovë se pacientët e prolongojnë dhe marrin shumë më herët ushqimin dhe ata mund të shfaqen problemet, do të thonë shumë parakoshëm deri në iftar dhe mund të kemi, do të thonë, pacientët që janë me diabet më tepër, do të thonë mund të kenë hipoglikemi apo rënje e sheqerit që mund të shpijë deri në kolaps të pacientit. Doktor, nga këndvështrimi i kardiologut ju e dhatë edhe si mjek familjar rreth asaj se cilat janë problemet më të shpeshta, por na shëruat edhe dobit apo jo nga agjërimi. Thatë se tash pacientët janë dhe bashkëpunojnë me mjekët, janë të, të edukuar, i respektojnë rregullat e gjitha këto çështje, por nga ana tjetër ne kemi, do të kthehemi prak edhe te fëmijët. Kemi fëmijë që insistojnë të agjerojnë, do nëse i kanë ndoshta vetëm 9 apo 10 vjet. Si ti do kështë qenë komenti juaj në këtë drejtim? Pa dashur, do me thënë, të insistojmë ose të thjesht të japim mendimin tonë duhet apo jo të agjerojnë, po nga këtë vështrimi mjekësor po flasim gjithë një. Ka shumë pjesë të fëmijëve të cilët duan të shiojnë Ramazanin, agjerimin e Ramazanit. Unë mendimin tim e cika ma herët, sepse ata janë në zhvillim të sipër dhe nuk duhet të tangohen që ato të agjerojnë. Mirë po, kjo është edhe një praktikë, sepse ata vetëm se përgaditen që pas fazës e pubertetit apo pas moshës së rritur, ato të jenë pjesë e kësaj praktikës fetare, por nuk i kisha sugjeruar për shembull të agjerojnë në orarin e plot. Mirë po më tepër nuk kisha dashur të veçojnë të raste, sepse nga këto më tepër duhet edhe në aspekt fetar, mirë po nga aspekti shëndetësor nuk janë atë kategorinë që duhet të agjerojnë. Doktor, shpeshherë kemi një dilemë, besoj se ju do na e sqaroni këtë. Shumë pacientë ndoshta i kënë shumë intervenimeve mjekësore të cilat edhe si pas fesë ose konfesionit tonë islam janë të lejuara, do me thëmë, por ja që duke menduar se prishin agjerimin nuk vinë ose nuk marin ilaqet ose trajtimin e duhur nga një mjekë, cilat intervenime saktë mund të prishin agjerimin, sidomos kur kemi të bëjmë me gratë nga se burat shumë më shpesh vizitojnë apo jo gjamit ose të shkojnë në taravi dhe në këtë kontekst atë janë më të informuar, më merr mendja. Po, domethënë ne hasim edhe në disa pacientë, që vinë me kokë dhimbje apo shtypje të lartë të gjakut dhe ndonjëherë është e nevojshme të që të aplikohet terapi muskulare ose venoze. Dhe pacientët shpesh habiten se thotë ne jemi duke agjëruar dhe nuk pranojmë terapi. Mirë po, ne duhet të këshillojmë pacientët sepse
muaj Ramazanit është, më thonën, ata të mos konzumën materje ushqise dhe të aplikohet materje ushqise. Në grupin e trajtimit mjekësor, që të cilët e prishin agjerimin, do më thonë është që pacientët të marrin të terapi e cila është e pasur me materje ushqyse dhe vitamina, terapia vitaminoze bën në pjesën e materjeve ushqyse. Mirë po, terapia simptomatike, cila përdoret, do më thonë, për ullin e tensionet apo për ullin e dhimbjeve, tek pacientët, do më thonë, nuk e prish agjerimin. Kështu që duhet të kenë të jenë në DNA, sepse terapia simptomatika dhe nuk e prish Ramazanin, mirë po duhet të t'i evitohen, në më thonë, marjes e materjeve ushqyse për mes venës, si që janë infuzionet, të pasura me vitaminat e ndryshme. Do të thot një injekcion kundër dhimbjeve, nuk e prish agjerimin? Jo, ajo bën në pjesë në terapinë simptomatike dhe nuk e prish agjerimin, sepse nuk ka përmbajtje ushqyse. Çdo terapi që ka përmbajtje ushqyse, domethënë, në e prish agjerimin shkaku se organizmi, domethënë, absorbon materje ushqyse. Doktor, e dim se ju vetëm që jeni mjek, po ju edhe praktikoni, domethënë, mjaft shumë agjerimin e kështu me radhë dhe jeni informuar këto kushte dhe këto rrethana. Dhe do ju pyes ndoshta pyetje që është edhe pak për teologun, por megjithatë besoj se më veç i keni të njohura edhe ju gjitha këto informacione dhe shpeshherë edhe ju pyesin pacientët, nxjerrja e dhëmbit mundet apo nuk mundet dhe prish agjerimin apo jo? Besoj që ju pyesin pacientët për këtë. Po, kemi, ne hasim edhe në pyetje të ndryshme dhe duhet t'i këshillojmë pacientët. Ne si mjek edhe i përkasim, do më thamë, besimit islam, përveç që shfrytëzojmë literaturën mjekësore, shfrytëzojmë edhe literaturën fetare, ku mund të them se dhe pajtushmëria mes, do më thamë, parashikimeve fetare dhe mjekësore, do më thamë, janë 90% të ngjashme. Mirë po, ku e cekim pyetjen për heqjen e dhëmbit, tek aspekti mjekësor, do më thonë, nuk kemi kurçfarë indikacioni për të aprish agjerimin. Vetëm në qovë se materit që përdore nuk gëlltiten. Mirë po, kjo ndikon negativisht në gjenjen e përgjithshme të pacientit, se varësisht nga pacienti, do më thonë, që heqet dhëmbi, reagimi ti, do më thonë, po, varet se si reagon organizmi, mirë po, përveç gjakderdhes apo komplikimet, mund të aprishin Ramazanin. Nësa gjakderdhja ne dim se nuk e prish agjerimin. Ose nga heqja e dhëmbët, ose gjakderdhja nga ona, apo gjakderdhjet e ndryshme, të cilët nuk janë gjakderdhje masive, në më thonë nuk e prishin agjerimin. Tash shkojmë edhe me ca këshilla praktike. Besoj që jo që ndoshta nuk i kanë dëgjuar se i dëgjojnë shikuesit edhe në programin tonë, po edhe ndoshta edhe lexojnë më tepër e kështu me radhë, jo që nuk janë të informuar, por thjesht i përkujtojmë. Çfarë të bëjmë më njëherë nëse eventualisht na përkeqësohet gjendja dhe kemi kokdhimbje të forta, përveç se të vizitojmë mjekun, e dini se shpeshherë edhe pa ju vizituar gëlltitim analgetik të ndryshëm, ndoshta edhe nga 2-3 deri në agim ose deri në syfir. Ne me pacientët jemi në kontakt të sipër dhe gjatë agjerimit, ku përveç kontrollave direkte me prezencë fizike në ambulancë, japim edhe shërbime online përmes rrjetit social, përmes mjeteve tjera të komunikimit dhe shpesh na konsultojnë para se të marrin terapi. Shkaku se pacientët vetëm se ne jemi në njohuri të sëmundjeve të tyre kronike, ne dhe u preferojmë terapin, qëfar terapi të marrin, qofse nuk janë në gjendje të vinë të vizitojnë mjekun. Zakonisht, si cila familje, do më thonë, posedon një analgetik, të cilët i konsumojnë edhe pa konsultë të mjekut. Mirë po, zakonisht, ne pacienteve u themi se a kanë kushte në kushte shtëpiake që të matin shtypjen, apo nivelin e sheqerit në gjak. Dhe në qofë se kemi vlerat të sheqerit dhe shtypjes, ne edhe ju sugjerojmë se çfarë terapi të marrin. Mirë po, deri tash nga eksperienca gjatë muajit të Ramazanit, kemi kaluar dukshëm mirë me pacientët të cilët në kanë konsultuar rreth problemeve që i kanë hasë pas iftarit.
Zakonisht, doktor, kur agjerojmë, disi na pëlqen ta kalojmë kohën më tepër duke pushuar, nëse nuk jemi në punë, duke fjetur ca ora po jo pas dite, kështu me radhë, por ka ndoshta edhe personat të cilët edhe vetë profesionin e tyre kanë me aktivitete fizike më të rënda, ose thënë më sakt me punë fizike, po pastaj ndoshta edhe për qejf mund të merim me ndonjë aktivitet fizike në këtë çështje si të gjithë pacientët dhe agjëruesit, pjesa e aktivitetit fizik, nëse nuk shoqërohet nga sëmundjet kronike apo sëmundje tjera, nuk kanë pengesë që të krijojnë aktivitetin e tyre si nga i sportiv edhe ata që kanë punë fizike. Këto nuk bëjnë pjesë në reduktimin e tyre, përveç atyre të cilët kanë sëmundje kronike që duhet të marrin dozën e terapisë. Dhe krejt përfund, doktor, si do e këshit rëmbullaksuar ju këtë emision dedikuar, do me thënë, muaj të shenjtë të Ramazanit në aspekt të eventualisht të parandalimit të ndonjë komplikimi, nëse eventualisht janë pacientët ose qytetarët të prekur me nga ndonjë smundje më serioze, po vendosin të agjerojnë, ose thënë më sakt thjesht nga këndvështrimi mjekësor, çfarë është ajo që do i kishit të theksuar në adresë të shikuesve të emisionit Provita, si mjek familjar dhe agjerimi. Muajin e agjerimit shpresoj të gjithë të kalojnë mirë dhe për krah pandemijës të gjithë kemi pas humbje në familje, shkaku se ishte një pandemi globale që preku domethënë gjithë botën dhe shkaktoi humbje gati secilin e secilën familje. Dhe shpresoj që kjo të jetë një muaj dhe një agjerim që do na plotësoj bëshllokun që e kishim gjatë pandemisë. Dhe sa i përket komplikimeve, ka shumë pacientë që kanë kaluar sëmundjen e Covidit dhe ose në kohën në fillim të pandemisë ose në periudhën më të shkurtë. Tash pacientët të cilët kanë kaluar Covidin, edhe ata duhet të jenë në konsult me mjekun, shkaku se kemi edhe komplikime pas COVID-infekcionit, kështu që edhe ato duhet të jenë në konsult me mjekun gjatë pjesës së agjerimit. Kështu që ju uroj një agjerim të lehtë dhe njëherë dhe të na plotësohet në boshllokët që i kemi pas gjatë pandemisë, shkaku se kemi qenë të kufizuar gjatë vizitave familjare, gjatë vizitave në shoqëri dhe miqësi, dhe shpresojmë që të jetë ky vetëm një fillim i praktikimit që e kemi pasur si më herë. Këtë muaj të shenjtë Ramazanit si vjet do e kalojmë pak më të relaksuar, doktor. Nuk na kanë sugjeruar, domethënë, institucionet kompetente ose komisionet të ndryshme shëndetësore që të mos grumbullohemi në një tavolinë. Jo, si do e kishit komentuar këtë? Mundemi tani më rehat të grumbullohemi, të hami iftar bashkë si fyre? Pasi që komisioni shtetëror, do të thonë, vendosi që të lehtësohen masat në gastronomi dhe në mallet e ndryshme që do të thonë klientët të mos kufizohen nga 2 apo 3 persona në tavolinë dhe grumbullimi i tyre. Ne nuk mund ta heqim komplet kufizimet, mirë po tash ne vetëm se kemi në evidencë shumica e popullatës kanë në nivel të lartë të vaksinimit dhe të që kanë kaluar sëmundjen e Covidit. Por prapë kemi një sugjerim deri tek shikuesit që nëse ka pacient apo familje me simptoma, prapë të evitojnë kontaktin dhe ngrënin e ushqimit apo iftarit bashkë. Pa marë për asysh ato simptoma janë të Covidit, të gripit apo të ftohjes, si bie ashtu? Tash... Se tani e ndryshon edhe motja, po jo, alergjit janë dhe nuk po besojmë shumë se tash më veç mund t'jemi të prekur nga Covid-19, nga se edhe shifrat janë ullur shumë. Pacientët pasi zgjati kjo pandemi në 2 vjetë, dhe më thonë, ata në gjdo medium dhe gjdo rritje sociale kanë pasur njoftime dhe simptomatologjisë së Covidit dhe
paka qumë janë të ndjeshme tash edhe me gripet sezonale, me simptomat sezonale që shfaqen. Mirë po, evitimi i kontaktit me tyre tjetë prapë të kemi frigën nga një valë e rejtë. Të kemë kujdes, definitivisht. Edhe pse shkaku virulenca e virusit është në rënje, dhe pacientët dhe shikuesit duhet të jenë të vëmendshëm. Doktor, faleminderit në datë kohë, na pranuat në ordinancën e juaj dhe na i dhatë këto informacione, me çka edhe mundësuat realizimin e këtij emisioni. Faleminderit. Një faleminderit. Ja pra, shikues të nderuar, unë ju falenderoj edhe juve që ishit dhe qëndruat me emisionin Pro Vita. Shpresoj se do i zbatoni rekomandimet e mjekëve dhe njerit edhe në emër të ekipit. U aurojmë edhe njëherë muajin e shenjtë Ramazanit dhe ju dëshirojmë agjërim sa më të lehtë.